Констатирам дека собранието го донесе законот за употреба на јазиците. Në kuvendin e Maqedonisë është votuar propozim ligji për përdorimin e gjuhëve me plot 69 vota pro. Me këtë ligj duhet që në të gjitha organet e pushtetit shtetëror në Republikën e Maqedonisë, institucionet qendrore, ndërmarrjet publike, agjencitë, drejtoritë, institucionet dhe organizatat, komisionet, personat juridik të cilët ushtrojnë autorizime publike, në pajtim me ligjin dhe institucionet e tjera, gjuhë zyrtare krahas gjuhës maqedonase dhe shkrimit të saj, të jetë edhe gjuha shqipe. Deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim Artan Grubi deklaroi se miratimi i këtij ligji do të relaksojë marrëdhëniet ndëretnike dhe se do të mbyllen shumë tema të cilat dalin nga pjesa normative e marrëveshjes së Ohrit. U rumbullaksua pjesa normative e marrëveshjes pasore të Ohrit dhe tashmë na mbetet neve, e në veçantë institucioneve të ekzekutivit, që ta zbatojnë çdo gjë që është miratuar në kuvendin e Republikës së Maqedonisë dhe qytetarët ta ndjejnë barazinë gjuhësore të gjuhës shqipe me atë maqedonase në të gjitha organet e pushtetit qendror. Ne si Lëvizje Besa dhe si grup parlamentar edhe më herët, domethënë kemi përshëndet dhe jemi deklaruar se do ta votojmë domethënë ligjin për gjuhët edhe sot edhe leximin e parë, po domethënë edhe sot leximin e dytë e votuam domethënë ligjin për gjuhët. Edhe pse edhe më herët para jush, domethënë i kemi shpreh gjithë ato vërejtje të cilët i kemi pas domethënë ndaj këtij ligji. Debati për ligjin e gjuhëve në kuvend filloi më 5 shtator të 2017-s në Komisionin Kuvendor për çështje europiane, ndërkaq nga shumica parlamentare u aprovua nevoja për miratimin e tij në nëntorin e vitit të kaluar.